Mërgata në ka majtë gjallë neve. Mërgata është e shkëlqyeshme, edhe pse e voton ka shumë Albin Kurti. Nashta jam i bindur që edhe ata nuk din me spjegu sa duhet. Kam qenë unë me Zahir Pajazitin, me Ilir Konoshevicin, me Hakiz Allah, me këta që kemi themelu ushtrinë qendrore në Kosovë. Ti më pyet edhe për mërgat. Unë për veti nuk e kam as gruan, as se një djalë veç e kam që në familje, kështu në familje ngushtë, as pe vëllazën, as pe motrë, kërkon nuk e kam jashtë. Unë megjithatë unë e dua edhe respektoj mërgatën sa s'ta merr mendja hiç. Pse? Se ka qenë një kohë kur mërgata në ka majtë gjallë neve. Ne që shkollë. Vërtet, Po mirë, po me qëto, shtetin paralel, po ushtrinë çlirimtare të gjitha, Kosovës. edhe shkollat, edhe atëherë për shembull, edhe shkollat, edhe shtetin paralel që bu, edhe ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Mërgata ka pru edhe uniformat, i ka pru edhe armës, kam qenë edhe vetë pjesëtar. Me 2 mars 91 kam qenë unë me Zahir Pajazitin, me Ilir Konoshevicin, me Hakiz Allah, me këta që kemi themelu ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Atëherë në fillim i kemi pas tonat. Mërgata është e shkëlqyeshme, vetëm qiton, qitë rast. Pse e voton kaq shumë Vetëvendosjen? Edhe pse e voton kaq shumë Albin Kurti? Nashta jam i bindur që edhe ata nuk din me spjegu sa duhet. Apo mërgata mos harro, mos më ka përgjue. Për mua mërgata është e shkëlqyeshme. Mërgata ka bo edhe bën, alo bën shumë për neve. Kosova është Mirë, shtet i tyre. Po, Është- jo edhe i është- tyre. Po ata e kanë themelue, se ata kanë lobue fillimi se na s'kem pas mundsi për bora me dalë jashtë. Po kur ishte mërgata, njerëzit e mërgata kanë shkuar në Amerikë, kanë shkuar në gjithashtu në Britani, kanë shkuar në Gjermani atje atje. Edhe faktikisht ata e kanë interesuar më shumë çështjen e Kosovës. Po çto për shumë më befason, se mërgata e provoj një herë, dy herë, që sa, dy herë e treta, katër që është ka e provon për shembull vendosit Albin Kurtin. Po Albin Kurti çka pruni o burr? Çka bëni që duhet mi votu tri herë për shembull?